PDK-ja fituese zgjedhjeve. Pa e merë qeveri. Qa ko me ndryshu, qa ko me bo PDK-ja? Shumë zotin, më kenë zonë s'gabim. Pse më? Yes. S'ti. Po, du me, po dhe po insistoj me vazhdu me fol për 7 qershorin. Ja, e mësanist tash. A që bas janë? Ja, i po Cila më zët ka i është, ka me myt vetën që ashtu Opozita, ose çfarë opozite e kena me pas? Mirë, krejt jena barabart në zgjedhje, krejt jeni të barabart në zgjedhje, Po? Ja, se është ashtu. Jo, Allahu jo. mos u Mos na i ngot, përraf. mos u Se ngot. që rrofshin e kena po shehën. Po. Mos u ngot ti. Barabart jeni në zgjedhje. Ja. Ja, Ish opozita, tash me jeni të barabart me krejt. Ja, ja, a je nis lojën me 3-0. Gabu. Që shtu na u ka duk 0-0, kena pa të. Po veç që ka hamush partinë intelektuale, ata shti. Ka të temi në 50 shtëpi. Po? 60 shtëpi i ka dolë votat këtë Albinit. Je, pa mos u kona e gabim. se Uaj, s'e di. edhe ti djalë. Fryma bësh asaj të po mni. Ja, ja. Ty ju këshyri Nuk ju. ka që i del po. Ka beba. A mo, du, ju duni me ndryshu frymen. Po çka jetë na po vek si pyetje që me çfarë pyetje bën? Po ti aty që i ka thua që dhe. Ti si me thonë, pse këtë dhe e ko alo emision të mëngjesit. Eh, Po, dhe dhe pse ko? Po pse Pse, dhe, po, po, pse dhe. Bës vetë se se është di që kush na ata. Me pas Bo. mujt edhe një dy dritare me një dy kështu korniza. Ja, po me tash tri. pa keni pështjellë, Po se puna shumë frymës që e përmenim, E di, e di, po na e shumë. fryma. Nashta është mirë me i shkru dikon që a di se është shumë. Edhe një dy rroga. Kur ju Me pas ani, mujt. okej. Na pi presim se tash para zgjedhjeve, mos më na qet aty baba. Edhe ka një kontrat sa me hi kredi. Ku do qu? Po e zonë që në këto zgjedhje, po du me ja bo një pyetje pak ma konkrete. Këto zgjedhje që kanë më mbajt me 7 qershor, hajde për nisim me PDK-n. Kryen zgjedhjet në ora 7, rezultatet KQZ-ja i shpall PDK-ja fituese zgjedhjeve. Pa e merë qeveri. Qa ko me ndryshu, qa ko me bo PDK-ja? Shumë zotin, më kenë zonë s'gabim. Pse më? Yes. S'ti. No, aty Qëre, po edhe s'është që, ma mirë të fitojmë, që po thu ti, tani bojmë diçka nga, rrugës ecëm. Po çka s'me di? Po s'kina ide se me thonë, Yes. e zhvillojnë këto, ose këto, ose këto, a dini? Ja, ja, s'tash... Na ka hup dhe që, na ka hup, që të është qaj diçka, po, diçka ka këtë. Me pas mujt edhe do tiplla, se më kujtu, se i kem na po ato të fasadës ishin pak me rrath ma të mëdhej. Se këto tipllat që i kem na, këto ali nuk po rrin, e ato po duhet për fasadë që me ngjit një farë flamurit PSD-s, aty veç se shirit. Na ka met si veç një në ka bot. Apo kupton? A vetëm ka met Po bje tash kështu si flamuri. po. Po, Bje, s'po jo, kem qef, unë s'pi marr vesh për çka pi vyn, po, hajt, okej. Ngulën ato. Po, okej. Ato Edhe një i çek keq fasadë. s'pas kum. S'ko gale se unë e dal pi dritore se shtypi kështu, mos ki gale pra. A keni diçka tjetër se kesh ti vetë? Qëre tash kem shumë kërkesa, po të kallzoj se aty ka më.